Mirë se vini në kanalin ton. Në këtë video do të flasim për pjesëmarrjen e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtrimin fushor të quajtur Dimali 24 në Shqipëri. Një bashkëpunim i rëndësishëm që tregon për forcimin e marrëdhënieve ushtarake mes Kosovës dhe Shqipërisë. Ushtrimi Dimali 24 është një ndër stërvitjet kryesore ushtarake të organizuara nga forcat e armatosura të Shqipërisë. Ky ushtrim i zhvilluar nga batalioni i parë i regjimentit të këmbësorisë së jugut kishte për qëllim rritjen e ndërveprueshmërisë mes forcave pjesëmarrëse në një mjedis ushtarak dhe kompleks. Forca e sigurisë së Kosovës, falëftesës nga forcat e armatosura të Shqipërisë, mori pjesë aktive në këtë stërvitje. Ky kontingent i FSK-s shërbeu për të thelluar bashkëpunimin ushtarak dhe për të shkëmbyer përvoja të vlefshme me forcat shqiptare dhe pjesëmarrësit e tjerë. Një nga aspektet kryesore të Dimali 24 ishte aftësia për të punuar në një mjedis shumë kombësh dhe kompleks. FSK dhe FARSH bashkëpunuan për të simuluar operacione të ndryshme ushtarake që kërkojnë koordinim të lartë, komunikim të qartë dhe strategji efektive. Pjesëmarrja në Dimali 24 jo vetëm që forcoi marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë, por gjithashtu shërbeu si një mundësi për ushtarët kosovar të zhvillojnë aftësitë e tyre dhe të rrisin përgatitjen për operacione ndërkombëtare. Pjesëmarrja e forcës së sigurisë së Kosovës në Dimali 24 është një hap i rëndësishëm drejt përforcimit të bashkëpunimit rajonal dhe përgatitjes për sfida globale. Këto stërvitje ushtarake janë dëshmi e përkushtimit të FSK-s për të qenë një partner i besueshëm dhe i aftë në fushën ushtarake.